Ju përshëndes të nderuar teleshikues, ne po ndajmë së bashku këtë hapësirë televizive për të folur për mësimin në kushte pandemies, se si është menaxhuar ai dhe për të diskutuar mbi këto dhe shumë çështje të tjera. Kemi të ftuar këtu në studio Denis Zavalanin, drejtori Albania Education. Përshëndetje zoti Zavalanit, përshëndes. Përshëndetje Marsi, falenderoj që jemi në studio. Ju falenderoj dhe juve për ftesën dhe për temën shumë interesante që keni zgjedhur, është shumë aktuale dhe prek pothuajse çdo familje shqiptare. Okej, okay. Të flasim për rihapjen e shkollave. Jemi futur në javën e dytë që janë rihapur shkollat, u vendos nga Ministria e Arsimit që të rikthehen nxënësit në banka, ndërkohë që diskutohej nëse do bëhej mësimi online apo do rikthehemi në shkolla dhe u vendos pra që nxënësit të riktheheshin në bankat shkollore. Si e mendoni, si e cilësoni ju këtë vendim të ministrisë? Po, janë disa vendime që janë edhe të detyruara nga kushtet. Natyrisht që është një lajm i mirë që nxënësit rikthehen në shkolla, sepse kishim thuajse 8 muaj që duke pasur parasysh edhe tërmetin që dhe aty kishte një lloj situate, dhe disa shkolla u shëmbën, u dëmtuan. Pra të gjithë ato problematika, viti i kaluar shkollor, me shumë keqare mund të them që nuk mund të konsiderohet një vit i vlefshëm. Dhe natyrisht edhe ky vit paraqiste sfidat e veta, me sa duket deri tani protokollet kanë funksionuar disi, por është vetëm fillimi, siç e thatë ju, vetëm java e dytë. Do të shohim nëse me të njëjtën përkushtim energji, me të njëjtën le të themi prindrit do të qasen me të njëjtën qetësi që qasen në këtë moment. E shoh të vështirë, e shoh një vit shumë të vështirë. A cënohet cilësia mes mësimdhënies dhe mësimdhënies në kushtet kur klasat janë me turne, kur nuk merret vesh nga ky protokoll i ri i ministrisë së arsimit, nuk merret vesh se cili do të jetë orari sot, 2 orë i bëjnë në ditë, ditën tjetër do jenë mbasdite, domethënë prishet të gjithë ajo harmonia e një viti shkollor siç ka qenë në periudhat e mëparshme, pra në kohë normale, jo në kohë pandemie. A e cilëson kjo mësimdhënien, mësimdhënien të gjithë procesin arsimor në klasë? Kjo cënon jo vetëm këto, po dhe shumë më gjerë se kaq. Cënon mësimdhënien radh të parë sepse as mësuesit as nxënësit nuk janë të qetë. Cënon pastaj sepse duhet respektuar protokollet caktuara të higjienës, të distancimit social. Dhe ndoshta kushtëzohen dhe nga mundësit ekonomike që kanë familjet tona, që fëmijës t'i japin me vete çdo herë maskat, që t'i japin dezinfektus me vete. Cënojn të gjithë atë përditshmërinë e tyre, sepse një nxënës në vend që të rrijë që në orën 8 deri në orën 13 në shkollë, do duhet të bëj vetëm gjysmën e këtij orari. Cënon orën e mësimit sepse nuk është më një orë mësimi 45 minutësh. Cënon të gjitha proceset e tjera sepse nxënësi as nuk mund të hajë në shkollë, as nuk mund të pijë diçka. Madje edhe në tualet nuk mund të shkojë. Me shumë vështirësi. Po në familje, diskutuam pak më parë edhe cënimin e një marrëdhënie familjare që ka qenë më parë i çonin prindërit fëmijët në shkollë dhe ktheheshin nga puna e mërshin një orar stabël, ndërkohë që prindër që duhet punojnë për orë të gjata dhe fëmijët që janë në shkollë. Ka një paketë shumë të rëndë financiare për familjet, e cila fshihet shpesh, nuk konsiderohet. Sepse një prind që ka një punë të rregullt, si do ta gjej mundësinë që të shkëputet dhe çoj fëmijën në shkollë sipas orarit që ka klasa, se nuk është një orar që mund të kushtozohet, le të themi, nga mundësia që ka prindi, dhe të shkojë ta marrë pas 2 orësh. Unë vetë kam fëmijën në klasë të parë dhe e lën orën 10 dhe duhet të ikit ta marrë në orën 12. Si mund të punoj? Pra, çdo prind e ka këtë vështirësi, po si e zgjidhim, do të thonë? Po. Do ta zgjidhim duke çuar në një institucion tjetër. Pra nga shkolla do ta çoj në një after school, që janë disa qendra të cilat pra bar financiare për pa diskutim, që kujdesen për t'i dhënë atë vaktin e drekës për shembull apo për të bërë dhe detyrat. Çi kosto financiare e cila
varion mesatat ndëgjuar nga 120 deri në 150 euro, po dhe më tepër natyrisht ato që po marr një mesatar. Pra kjo është një kosto financiare mujore për familje. Po po duhet të jap kaq, po un po çoj në shkollë private unë. Sepse duhet shohim dy ndryshime. Unë gjithmonë më kanë pëlqyer shkollat private, pse? Për ato pavarësinë e tyre ndaj sistemit. Pra ata do të respektojnë kurrikulën, por ama janë të lirë, që për shembull laboratorin e kompjuterave, ta vënë në funksion, mos jetë si në shkollat tona që mbyllet me çelës sepse kanë frikë se dëmtohen. Ka dhe raste që shumë pak fëmijë i njohin laboratorët dhe kjo është për të ardhur keq. Dhe nuk aftësohen, se sot ne një popullsi të re, siç pretendojmë të kemi se nuk e kemi më, është që të marri aftësitë digjitale, sepse sot bota po rend drejt këtyre teknologjive. Ne nuk i kemi, sepse fëmia jon nuk prek kompjuter derisa ose prek më tepër celularin, që fillon edhe shet këto le të themi lojrat apo rrjetet sociale apo video të ndryshme, se sa të preki një kompjuter që mund t'i hapi atë rrugën nesër për një zanat caktuar, që më tepër zanatet mirë paguara, siç janë këta që merren me IT. Cila do të ishte një zgjidhje më e mirë menduar e Ministrisë së Arsimit dhe qeverisë për funksionimin e shkollave në këto kushte pandemie ku ndodhemi, ndërkohë që duhet përmendim që edhe shtetet e tjera, qoftë Evropës apo në gjithë botën, nuk e kanë pasur të lehtë qasjen me arsimin dhe ka qenë arsimi besoj një ndër sektorët, do thosha unë, më të goditur nga pandemia për shkak se është ekonomia, shëndetësia dhe arsimi, patjetër që çdo vend botës. Nga sektorët më të goditur. Ndryshimi është tek qasja. Për shembull në Itali janë punësuar 60.000 mësues shtesë. Në Shqipëri na thanë që janë 1.000 mësues atje në stolin e rezervave që presin që në qoftë se smuret njëri, të vinë dhe ta zëvendësojnë, ndrojnë fanellën dhe zëvendësojnë. Ndërkohë që shumë janë ankuar se nuk janë dhe shpërblyer financiarisht mësuesit për punët e zgjatura që po bëjnë. Pikërisht, pra, dhe kjo është një truk tjetër po i qeverisjes, dhe prandaj themi është nuk është puna për të çarë qeverinë, por çështja është ato burime që ke, se si ti menaxhosh sa më mirë. Dhe unë shoh me shumë keqardhje që nuk po menaxhohen. Jo vetëm që nuk po menaxhohen mirë, por po menaxhohen keq. E cekët shumë mirë ju. Mësuesit po bëjnë dy fishin e punës dhe po marrin të njëjtën rrogë. Dëgjuam një premtim elektoral para disa ditësh të kryeministrit që do i shtoj rrogën, do ja dyfishoj mësuesve, mjekve, kështu me radhë. Një sekond. Mësuesi sot po bën një punë dy fishe. Pra edhe në qoftë se do t'ja dyfishosh rrogën, pra do i kesh dhënë atë punë që ka bërë. Hakun, sot nuk po e hap hakun dhe po i premton që nëse, pra po i premton edhe një gjë të pamundur që do ta dyfishoj rrogën, ndërkohë që po i dyfishon orët e punës, stresin, ata janë në linjën e parë njësoj si mjekët e infermierët. Më thonë dhe aq më tepër që me burokracitë që ka sot Ministria e Arsimit, unë nuk di se si në 20 minuta ka një çorientim fakt. Sepse mësuesit duhet plotësoj shumë shkresa. Ja zakonisht shumë shkresa. Unë vetë që kam fëmijën në klasë të parë, më kërkuan një dosje me 40 fletë që unë duhet i printoja ato fletët, diku detyra shtëpie, diku detyra klase, diku këto dhe t'ja çoja dhe i pyeta, po çe keni gjithë të ngarkesë? Përse? Sa ndikon kjo në cilësinë e mësimdhënies? Jo, kjo nuk ndikon fare. Kjo ndikon që mësuesit të jetë në rregull me kontrollet që i vijnë nga Ministria e Arsimit që ti paraqesi këtë dosje. Por këtë dosje ka kosto. Kjo dosje ka, përveç kostos financiare, ka dhe kosto që do të humbësh kohën duke i bërë, duke i shkruar e duke i printuar të gjë. A e kanë të gjithë mundësinë? Pra, një menaxhim, edhe më dashamirës, edhe më njerëzor, ka shi këtyre mësuesve që i quajnë me drejt heroj, dhe janë heroj. Janë heroj sepse u improvizuan, u përshtatën. Unë ditë të them, se me qënë se mërëmi me arsimin online, ditë të them që shumë nga mësues kanë hecur jashtëzakonisht këto kohë. Dhe kanë kërkuar, kanë aftësuar vetën e tyre. Ndërkohë që nuk kanë pasur asnjë lloj suporti nga ministria. Dhe ne këtë themi. Ishte qesharake para disa ditësh, i kishin shpërndar këtyre mësuesve që bën tek televizioni shqiptar mësimet nga televizioni, i kishte shpërndar ministra që sapo u largua nga një flet falënderimi, e kishte quajtur certifikat mirënjohje. A është një turp. Pse do të thënë? Nuk ishte vlerësim për ata mësues. Ajo në radhë parë ishte një fotokopje.
ku ministria pastaj kishte firmosur dhe kishte vënë vulë. Është një tur, një flet, formati, fotokopi që ti u shpërndan këtyre mësuesve, domethënë, pra këtu tregon. Po bëja një diçka të bukur, që ai ta mbaj aty në shpinën e vet, ta mbaj në zyrën e vet. Që ja un kam pasur një vlerësim se i falënderonte, se me të vërtetë i kanë nxjerrë nga situata. Vullnetarisht kanë shkuar atje. Dhe unë e ironizova një nga ato mësuese që kishte postuar, i thash, po ju dhan një kontribut financiar? Jo. Atëherë, si do ta stimulosh? E kam mësuar në kohën e komunizmit që simulohej njeriu edhe me një fletë lavdërimi. Ndërkohë që jetojmë në një sistem tjetër, ku ai që është Zoti dhe që punon më tepër duhet të shpërblehet. Duhet stimuluar tjetër, në mënyrë që vazhdoj ta bëjë njësoj punën e tij. Mësuesit nuk po paguhen. Ta themi hapur sot. Po bëjnë dy vishin e punës dhe nuk po paguhen, të shohim. Ndoshta ne flasim kop, sepse ndoshta qeveria ka menduar që në muajin shtator kur ti paguaj rrogat, t'ja u japi këtë. Po të paktën dëshmitë e para të arsimtarëve flasin se nuk ka një shpërblim në paga. Po, nuk kemi arritur tek muaji i parë që ato të marrin. Do e vërtetoj koha. Urojmë që të gabojmë. Me që folët pak për mësimin e televizion, unë do të ndaleshe pak tek ajo periudha ku ishte mësimi online. Sa efikas rezultoi ky mësim në një kohë ku shumë nxënës nuk kishin as akses me mjetet teknologjike që duhet pra t'i asiguronte në një farë mënyrë Ministria e Arsimit, në mënyrë që edhe ai fëmijë që nuk ishte mundësi financiare ta ndiqte mësimin njësoj si shumë bashkëmoshatar të tij. Fëmijët u gjetën dhe familjet të papërgatitur. Për këtë situatë, sidomos në fushën e arsimit, natyrisht të papërgatitur u gjendëm të gjithë në fushat tona dhe në punën tonë. Por në qoftë se në punën që bëjmë secili nga ne, ka mundësinë ose luksin që të përshtatet, në rastin e ministrisë nuk duhet të ketë përshtatje. Duhet të ketë parashikim. Dhe unë sot kam marrë një udhëzim që është i datë numër 26 i datës 11/12/2017, i cili shprehet për përmbajtjen digjitale që duhet të kenë librat. Dhe në fakt, disa libra të gjimnazit me detyrim kanë përmbajtjen digjitale të integruar. Ne kemi punuar me disa shtëpi votuese dhe nuk na ka gjetur pa përgatitur kjo situatë. Pra që në vitin 2017, shtëpitë botuese që nuk po i përmend, por që me cilët kanë bashkëpunuar, e kanë librin në version digital, çdo mësim e kanë me video, kanë test në fund të çdo mësimi, kanë dhe faqet e librit, që janë disa nga elementet që duhet përmbajtur. Dhe ky është një udhëzim për procedurat e konkurimit, miratimit, porositjes, shpërndarjes dhe shitjes së teksteve shkollore të reja ose me përmbajtje digitale. Pra ja që është udhëzimi. Pra ti si ministri e ke parashikuar që në 2017 nga 2017, 11, 12, 2017. Por sa është përmbajtur këti udhëzimi ministri? Po nuk janë përmbajtur, pra. Sepse ndoshta ministra e radhës që ishte ose administratorja nuk e dinin që ekzistonte kjo. Sepse rendën në për platforma me shumë le të themi me shumë respekt për punën që kanë bërë, se unë e bëj vetë një punë tillë. Dhe e di që nuk kanë mbështetje dhe e di që nuk ka stimulim financiar. Që kam shumë respekt për to, por nuk kanë kaluar në filtra, nuk janë përmbajtur këtë udhëzimi. Platforma të cilat promovon të ministra, dilte dhe me status Facebooku, se kemi patur një le të themi një replik me një kolege tjetër që drejton një platformë digitale arsimore, që më çoi si referencë statusin e ministres, që tha, jam, unë jam legjitimuar, se unë i thash, më falë po, a jeni e certifikuar për të dhënë këto mësime që jepni? Si platforma juaj, si përmbajtja e asaj që jepni? Dhe asaj u duk çudi, tha, mua dha më ka promovuar ministra. Po dakord, po, pra, kemi mbritur në një qeverisje ku një status Facebooku zëvëndëson komisionet veçanta, t'ju a lexoj. Do me thënë, platforma në cilën ne kemi bashkëpunuar me shtëpit botuse, ka kaluar në filtrin e komisionit të vlerësimit. Ta gjej emrin e duhur, të kërkoj ndjes vetëm një sekund. Po. Komisioni i vlerësimit të teksteve shkollore dhe përmbajtjeve digitale. Pra, ministria ka pasur një komision që të miratonte përmbajtjen digitale të librave dhe do të ishte e përgatitur për këtë lloj situate. Dhe çfarë mund të bënte më tepër? Mirë se bëra atëherë. Po kishte gjithë verën. Nuk do t'i kushtonte asgjë ministrisë që këtë udhëzim që ka dhënë vetëm për librat e gjimnazit,
ta shtonte dhe ti thoshte shpive botuse. Të nderuar zotëri, meqense jeni një treg, se është një treg ekskluziv, tregu që ka shifrën rreth 90 milion euro në vit. Tregu I librave shkollor. Pra, ka një lloj legjitimiteti, është një treg që ka një xhiro dhe ka një target grup caktuar, që një shtëpi botuese X shet 20.000, 30.000, 50.000 libra të garantuar këtë shitje. Pra, ke mundësinë si ministri që ti thoje, të lutem, nga betarja deri tek pra këtë që ke për gjimnazin ta bëje që nga klasa parë deri në klasën e 9. Çfarë pengonte ministri? Që ti detyronte këto shtëpi botuese që të kishin edhe një përmbajtje digjitale, sepse ne ja faturojmë këtë përmbajtje digjitale mësuesit. Po si ta bëjmë mësuesi kur nuk ditë përdori programet e veçanta, se duhen programet e veçanta? Ne kemi këtu në Shqipëri, un kam kontakte për shkak të punës, persona që janë doktoruar për arsimin online. Pra kanë mbrojtur doktoraturat e tyre në universitete jashtë Shqipërisë dhe nuk I ka pyetur njerëj si ekspert, se këta janë ekspertët. Unë nuk e quaj veten ekspert se nuk jam diplomuar për atë gjë. Por ama ka persona, të cilët kanë kryer ciklin e tyre studime për këtë gjë, dhe nuk I ka konsultuar askush. Kaosi I mësimit online pra në periudhën e pandemisë, a vjen në një farë mënyrë edhe nga fakti që shqiptarët nuk e kishin kulturën e të mësuarit online? Patjetër. Nuk ishte ezauruar asnjëherë më parë, nxënësit ishin të papërgatitur, ndërkohë që në shkollat e vendeve perëndimore, por edhe vendeve fqinje, e kanë një kulturë të tillë. Nxënësit janë mësuar, janë qasur me idenë që do marrin disa mësime online, ta përdorin teknologjinë dhe internetin për të drejtat e tyre. Sepse ne jemi përpara, domethënë na kanë vënë në një dilemë që nuk ekziston në fakt. Që o do bëjmë arsimin online, o do bëjmë arsimin në klasë. Dhe shumë mësues I shoh në postimet e tyre që bëjnë nëpër rrjetet e ndryshme, që thonë u çliruam nga ky mësim. Unë mendoj që duhet të jetë një kombinim I të dyjave. Dhe duhet të ishte që në kohën që është hartuar kjo gjë. Që në 2017, duhet të ishte një kombinim edhe I mësimit, por materialet shtesa ata mund t'i marrin online. Sepse në qofë se nuk ka qenë I vëmëndshëm nxënësi në një shpjegim, ai mund t'i kthehet, hap internetin dhe e dëgjon disa herë. Mund bëj një test për veten e vet, pse ka teste vetë vlerësuese që I sheh vetë nxënësi, ka dhe teste që I vlerëson mësuesi me pyetje të hapura apo të mbylluara. Teknologjia I mundson të gjitha. Pra kjo duhet të ishte një diçka shumë e natyrshme në jetën e mësuesit, të nxënësit, por edhe të çdo profesionisti në çdo lloj fushe. Pra ne internetin e kemi si një burim kryesor, sot I ka të kaluar burimet e tjera, interneti si burimi kryesor I marrjes informacionit. Pra ne këtë gjë duhet ta përdorim në të mirën tonë. Nuk I shmangemi dot. Bota po shkon drejt kësaj. Ne mund vetëm të vonojmë. Pra e them, janë hapësirat ligjore, ministria duhet të kërkoj kush janë profesionistët e kësaj fushë, se këta që janë nuk janë, të të asiguroj. Sepse vetë mënyra se si e menaxhuan të gjithë të gjë është sot nuk kemi. Ministra në që sapo u largua, tha un kam lënë një platformë online. Ku e ke? Cila është adresa? Kush është? Unë si prind nuk e di dhe si person I interesuar për këtë çështje. Cilët janë parametrat teknik? Se nuk e bën një tender për këtë gjë. Pra këto vazhdojnë duke bërë PPP të tyre të famshme, vetëm se ju doli një fush tjetër që të bëjë një PPP tjetër. Dhe jo në të mirë të arsimit edhe në të nxënësve. Po ishte klientelistë, nuk është në të mirë në arsimit. Edhe në shtetet e ndryshme, nuk ka një platformë të unifikuar. Se ka liri. Se nuk mund të jetë një më I mençur nga të gjithë tjerët, por mund të jemi disa të mençur që japim kontributin tonë. Dhe ato që mund të kemë mangutun, mund të ma plotësoj një koleg tjetër. Dhe e anasjeta. Pra, më thënë, në qofë se nuk ka një qasje, por që të them? Të ministri e re e hapi inaugurimin e saj kur mori vesh se edhe ajo ishte një surpriz për të, që u bë ministre, e hapi dhe tha, unë do të kem shumë më të letë se sa ministri a Nikola kur erdi në 2013. Si më I zonjë, është viti më I vështirë I arsimit. Nuk dihet se çfarë do kesh, nuk dihet sa mësues do të smuren, sa nxënës, nuk dihet se si do t'i përballojnë, se po mbarojnë punë në orën 7 mbrëmjes mësuesit. Me shkolla me 4 turne. Si qënë ke më mirë këtë vit, se sa vitin që e mori Lindita Nikola. Në një vit ku ke mbyllur 250 shkolla, se prandaj the menaxhimi. Vjet janë mbyllur 250 shkolla. Pse? Janë mbyllur me arsyen se janë pak nxënës e ti grupojmë atje
Ti në vend ta shfrytëzosh atë që ke pagë nxënës, që ata të mësojnë më mirë, edhe pse janë në përfshatra. Sa ato I duhen një mundësi më tepër që të konkurrojnë me shërbimet që ka qyteti qonë në fushë të arsimit. Dakord, I mbyllë vjet. Po hapi si vjet. Me jo, që ke më shumë kapacitete. Kanë hapur si vjet. Jo, nxënësi përveç se duhet bëj disa kilometra rrugë, duhet ta bëj për pak kohë e duhet kthehet më. Do një kaos I papar. Dhe mësuesit, transporti tyre edhe sot nuk e garanton njëri, sepse mirë me mjetet e tyre ato mund shkonin, ka shumë vështirësi. Si mund të ecin këto nxënës se mirë I ke krijuar, zakonisht duhet ta paguajnë bashkit. Unë nuk di që bashkia Tiranë të ofrojë një shërbim tillë. Ndoshta bashkitë të tjera ofrojnë, pra që nga vendi ku ka shtëpinë të shkojë tek ajo shkollë me cilën e kanë mbyllur. Tu dëgjojnë vetëm pallavra. Dje ishte kryetari I bashkisë, krenoi, kam ndërtuar kaq shkolla. Ku I ke zotri? Shkollat. Mirë që merr dhe meritat e paraardhësit të tij se tash mund të gënjej, po ato ku I kam parë vetë jo. Unë kam qenë antar bordi I shkollës Qemal Stafa dhe e di shumë mirë kush e ka ndërtuar shkollën Qemal Stafa. A, I takoj të prisë Shiritin, po puna tjetër ishte bërë ndërkohë që erë. Se unë mendoj shteti ka vazhdimsi. Nuk mund të thua ti unë e gjeta në vitin 0 dhe po e çoj këtu. Pra, unë do të kuptoja ministrin dhe qeverin, dëshirën e mirë të tyre, në qofë se do të shihja... Një përkushtim. Po, jo vetëm përkushtim, dhe një budget saktuar për arsimin. Pra, unë kam dedikuar, por I shikoj budgetin, jo për të bërë disa rrugë të reja, e jo për të bërë... Fasadën e godinave, po... A dini që janë parashikuar të harxohen 600 milion euro? Nga muaj ku jemi tani, deri në dhjetor, se ndryshe ju di që na fat. Dhe sa nga këto ke dedikuar për arsimin? Ne po I dedikojmë në tulla e laç. Gjithë fondet. Ujësjellësit, qendrat e qyteteve tjera, pra gjithë gjëra periferike... Po që cilësia vjen duke u ulur. Po pa diskutim, sepse duke u orientuar në një vend që nuk është prioritet për moment. Ne kemi një vit që, se po afrohet vit tani I tërmetit të famshëm, që ata njerëz jetojnë akoma në çadra. Çfarë I duhet atyre se të meren me algoritmet e ekonomis apo të sukseseve në X fush apo në Y, kur duhen gjëra më konkrete. Dhe unë këtu do e kuptoja qeverinë, thoja, sa është buxheti që I ke shtuar arsimit? Sa është numri I mësuesve, jo ata 1000 veta që I ke lënë stol të rezervëve? Por, këta persona duhet të jenë pjesë organike e shkollës, sepse fëmija im që bën mësim me një metodologji të caktuar, me një mësues të caktuar, në rast se ajo do të smuret, do t'i vi një njeri atje që nuk asnjë njeh nxënësit, po ti lëre. Edhe thuaj po, sa klasa të treta janë ose të klasa të pesta janë katër paralele, shumë mirë. Unë po shtoj dy mësues për shkak të këto. Që edhe ai impakti mos jetë shumë I vështirë. Mos meremi pastaj me gjithë pasojat psikologjike, me gjithë problematikat e tjera të ndërlidhura që sjell kjo gjë. Kështu që prandaj them seriozitetin e një qeverie, unë dëshia nga buxheti. Sa buxheti ke dedikuar arsimit? Këtë gjë nuk e dim sot. Sepse a shumë mund ta masim. Se me sukseset imagjinare në mbushemi, dje ishin televizionet kombëtare plot me sukseset imagjinare. Ishte ai rindërtimit, kjo e Skënderbeut edhe ky I Tiranës, domethënë që shpaloste që kishte ujë kaq që kishte, ne s'kemi ujë në shkollat tona. Është turp. Në shkollë ndërkohë që dëshmitë e qytetarëve flasin krejt kundër. Më falni se dalim ca detaje. Sa tualete ka për nxënës në përshkolle? Këtu një kohë që është shumë nevojshme protokoll sigurie për shëndetin e fëmijëve. Po pikërisht, çfarë është bërë shtesë në këtë drejtim? Se dakord më thua unë kam lyer, kam dizinfekt, gjëra që nuk janë të matshme. Në kjo qeveri jep gjëra që nuk janë të matshme. Aq më tepër në arsim se nuk është se po dua që të vendos qeveri në këtë, po në këtë rast, mendoj që dhe shqetësimi çdo prindi. Për kostot financiare që ka, për cilësinë e arsimit që merr. Ju më pyetët për arsimin online për para. Po, doja t'ju pyesja pak tani se ju drejtoni dy platforma online, Albania Education dhe Almok. Si kanë ecur këto platforma këto kohë, ndërkohë që duhet të theksoj se këto kanë operuar para kohës së pandemisë. Pra. Patjetër. Ishte një strukturë e njohur, të paktën për gjithë nxënësit që ne kemi që në vitin që kanë pasur çansje të kjo. Që në vitin 2013, që operojmë në këtë sektor. Ne kemi një kompani ndërkombëtare që na mbështet
e cila, do më thënë, është e ndërtuar nga një djalë shqiptar nga Gjilani, I cili shumë vite jeton Amerikë, është atje pedagog, një nga inxhinierët më të njohur, ka punuar në Microsoft, në Amazon, në gjithë këto gigantët e botës virtuale. Mm-hmm. Dhe ka ndërtuar pra një sër platformash, mira janë institucionet që në Australi, në Kinë, në Evropë, ka një rjetë për 25 universitete që përdorin platformën tonë, dhe ne kemi pasur fati që të marrim një produkt të gatshëm, ta përshtasim në gjuhën Shqipe, por dhe të kemi një support, me thënë drejtën, shumë të shpejt edhe shumë profesional, pikërisht sepse për djeshmërin komtare dhe të jo vedëm të Ridvanit që drejton këtë kompani, por edhe të inxhinierëve të tjerë. Ma dhe Ridvanit do të kishtë dëshirë që të shëku ta gjehun që të punsoj 200 inxhinierë nga Shqipëria, sepse ka një komoditet puna online. Ti mund t'jesh në çdo vend të botës, mund t'jesh në pyll, mund t'jesh në kud në liqen, në det, dhe t'punosh, dhe t'fitosh para. Po duhet kesh aftësit. Dhe dalim në një aspekt tjetër, sa investojnë shkollat tona në teknologjinë informacionit? Zero. Pra, duhet them që ne e kishim këtë qasje, dhe ishim të orientuar kryesisht në kurset e programimit, sepse e tillë është natyra e kompanisë që është e dedikuar më tepër, dhe synojmë që ne të formojmë pra atë hapësirë, të zëmë atë hapësirë që është bosh, që shteti nuk ka investuar, ose edhe shoqëria shqiptare, le të themi, dhe ne kemi synuar që nëpërmjet kurseve falas, në fushën e programimit, të nxisim pak atë, le të themi, dëshirën nxënësve dhe pasionin për teknologjinë e informacionit. Por, me që se kishim këtë strukturë të ngritur, kemi bashkëpunuar me disa shtëpi botuese dhe kemi digitalizuar librat shkollorë. Kemi tani edhe një projekt tjetër që cili po vazhdon dhe ka ecur shumë mirë gjatë kohës pandemisë, meqense ishte në këtë rast ishim nga burimet e vetme që mund të shfrytëzonin nxënësit, por edhe mësuesit, dua të them. Dhe po digitalizojmë libra letrar në mënyrë që, si më thon, të jenë ca burime edhe për të kaluar kohën, po edhe për t'ju referuar, sepse librat sot kanë një kosto të caktuar, sepse bibliotekat janë thuajse jashtë funksioneve tyre. Dhe për të pasur qasje tek librat jashtëshkollor, po, paktën për gjithë nxënësit që duan t'i lexojnë. Edhe ka shumë. Po po, ne kemi deri tani kemi një fond për 600 libra që kemi digitalizuar dhe po vazhdojmë me librat e letrarë, duke filluar nga Iliada. Vjet ishin përqendruar tek libra të cilat ishin të përfshirë në programin e maturës shtetërore për t'i dhënë pikërisht nxënësve një qasje të drejtë për drejtë. Sepse unë vetë kam studiuar letërsi dhe e vlerësoj shumë që një analisti do i bësh një vepre, minimalisht të kesh lexuar vepre. Mirë po, nuk është faj as i studentëve, as i nxënësve, sepse askush asunë nuk i kam 2000 libra në shtëpi, dhe ne japim mundësi që nëpërmjet një pajisje elektronike, ata të kenë akses të këto libra, dhe ky është vetëm fillimi, do synojmë. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë, ju përpozoj për gjithë punën që po bëni. Ju falenderoj, Marsi, por duat të eksoj dhe këtë gjë, që gjatë periudës që ishte pandemija, dhe më thënë, për menagjimin e arsimit online, pati një dështim të njohur nga vetë ministria, jo nga ne. Që mund t'jemi kritik dhe natyrisht, dhe duhet t'jemi kritik. Për gjërat që shohim që nuk shkojnë, mendoj që duhet t'jemi mendimin ton alternativ. Kini parasysh që nxënësit e maturës shtetërore të vitit që kaloi, nuk jesh njohur kadareja, për shumë. Ta shi shkrimtari më i madhë që ne kemi, pavarësi se unë kam drejtjet e mija në gjykimin e kadares, por letë themi a i është më i njohur që kemi, as drejtora Golli, as Azem Shkreli, nuk ishin në testin e maturës. Ishin në programin e maturës shtetërore, por me qënë se ishin online, ministria nuk i njohu, tha nuk doja testoj një urit maturantve, një urit që kanë marrë online. Pra vetë ministria nuk i njohu arsimin online që edha vetë. Dhe absurditetit tjetër më i madhë është që në këtë vit, i cili po thuaj se 6 muaj, më të tepër se gjysmën e tij. Sepse nuk funksionoi për pjesën më të madhe. Pati rezultate më mirë se sa vitin e kaluar. Çfarë do të thotë kjo? Po kjo do të thotë që janë fiktive dhe janë qesharake, sepse ja pra, atëherë o funksionon më mirë mësimi online se sa mësimi klasik, dhe të të vëmë një notë
shumë negative për mësimin klasik që bëhet në shkolla, ose atëherë këtu ka një manipulim që i ka dhënë disa nota fiktive, i kanë mbushur me 10 maturantët që mos ankohen. Mos bëjnë protesta, si që kanë. Ata formimin e kanë të mangët. Kjo ndikon negativisht në formimin e tyre. Natyrisht, bon formimin e tyre, mos njohësh katare. Do më thënë, e ke vënë vetë program, dhe ja hoqen nga programi pastaj. I the, jo, nuk do pyetini për ato. Dhe natyrisht, pa tjetër që gjithë periuda tjetër, askush nuk ka certifikuar njohurit që kishin fëmijët për të gjithë cikleve shkollore për mësimin që kanë marrë online. Kush i ka vlerë, cili është vlerësimi? Se dalim të shiojmë vlerësimi, jo, herojt, mësuesit, shumë janë, është e vërtet që janë. Sepse ne i kemi asistuar me materiale, i kemi asistuar, le të themi, me teknikë, madje disave ju kemi dhënë dhe laptopët që kemi në zyrë, që të punonin, duke parë që kishin dëshirën e mirë për ta bërë punën. Por nuk mjafton. Ata duhet ta bëjnë në formë strukturuar. Kemi kaluar gjithë verën, cili nga ato i bëri një trajnim, dhe sepse nuk kemi shpëtuar nga mbyllja, ende. Këto janë hapat e para. Një skenar që mund të mbyllet sërish, nëse situata përkeqësohet. Bile ka shumë mësues e thonë në zë këtë gjë. E thonë që shkolla po hapet, vetëm që të shiten këto librat edhe këto... Ndërkohë që do ishte një kosto financiare, që prinderit po blën librat, fëmijët, kam blerë të gjitha mjetet shkollore, dhe shkolla në një moment mund të mbyllet sërish. Si pasoj e pandemis. Që që në vënd që ti ishe fokusuar, pra ti duhet jeshi përgatitur për gjithë skenare. Nuk kam e surprizë, ashtë si tërmeti, të raj i 21 shtatorit vitin që kaloi. Po merë masat për që mos bjerë tjetër. Jo të thuat, dhe akoma sot nuk kanë marë masat, sepse jetojnë ende. Ka familje që jetojnë, se s'kanë ku të shkojnë tjetër, në për ato shtëpijat të cilat janë shumë të ndëmtuara nga tërmeti dhe larkë qoftë që mund ndodhi gjë. Dhe në Arsimit njëta gjë për ndodhi. Pra të dhanë sinjalet, ndodhi vjetë ajo që ndodhi. Këtë vit, a je i gatshëm që ta përballosh? Unë shoh që jo. Sepse minimalisht duhet kishe trajnuar mësuesit gjatë verës. Në vend që të bënin pushime nëpër këto plazhet e ekskluzive, se i kishin edhe... Se vuajnë pak të nga kjo, nuk duan konkurencë, duan t'i kenë për vete, edhe ato hapësirat, dhe më thonë edhe. Kështu që gjatë saj kohë, mund t'kishe mënduar, duhet t'kishe një punë shumë intensive e ministrisë, jo të bënin pushime. Se unë i kam parë nga televizorit gjanën, unë nuk kam pushuar për vete. E kam dedikuar verës për gatitjes për duke shtuar numërin e videove, duke shtuar materialet e tjera shtese, funksionet e ndryshme që mund t'kemi platforme, duke shtuar këto libra që thamë. Pra unë vetë, si privat, që shërbimet e mija e ofroj falas, nuk e kam pasur luksin të pushoj. Qartë. Zoti Zavalani, unë do doja shumë që të zgjasim këtë bisedë interesante që bëm në studio, po koha nuk premton, dhe kështu që të falenderoj shumë për të gjitha çështjet që prekëm dhe diskutuam dhe për mendimin tuaj të vyer mbi Arsimin, pra Arsimin online, për një temë kaq aktuale siç e thata dhe ju pak më parë. Shumë faleminderit juve që dha hapësirë kësaj teme. Të falenderoj. Ju falenderoj edhe ju të nderuar teleshikues që na ndoqët bashkë, miru pafshim.